Dy partit më të më të vendit do të vendosin për kandidatët e tyre në orët e fundit të skadimit të afatit. Socialistët kanë njoftuar në bledin e kryesis për në orën 19.30, ndërsa demokratët do të bledin forumet të tyre vetëm 30 minuta më vonë. Në garë për një mandat të tretë, socialistët kanë parle e në dushimet të forta, publikisht në kryetarja parlamentit Vasilika Hysia, po deputeti Besnik Bare ka njëftuar të rheqen, por duke se nuk do t'jen të vetëmit emrat të tjerë të njërë të kësaj partije, pritet të mbeten jashtë gare ose të ofrohen pozicione në pjesët e pasigurta të atë listave. Socialistët për ditësh po flasin për prurje të reja. Javën e shkuar kryeministri i ftoi dy figura publike, inxhinierin Luljeta Bozo dhe drejtuesin e spitalit infektiv Naja Daçomo. Ndërka i drejtuesit politik të qarqeve, me gjasa do tjenë në pjesën e fundit asaj që një si zone sigur në lista, ndonë ndryshimet zjedhore mundësojnë që nëse votat personale kalojnë mesatarën e partis, atëher një kandidat mund të rëzojnë dikët që është në zonën e sigurët. Demokratët futën në garë me një koalicion për 12 partish ku aleatëve kryesoru është garantuar një vënd në zonën e favorizuar të listave. Një situatë e tile e ka shpërstuar konkurencë në radhët e kandidatëve të kësaj partije ku pritë të, të shqiet gjithashtu nëse do të respektohen vendimet e komisionit të posaqën për zjedhës që unë gritë verën e kaluar për të filtruar kandidatët. Aleatja me madhe demokratve, Lëvizja Socialiste për Integrim do garoj me një listë sajën të cilën e dorzoj që gjatë paradites. Bien në si fakti se duke shfrytzuar ndryshimet e reja në kodin zgjedhor, kryetaria Monika Kryemadhi kandidon në treqarqe. Një ditë më parë, ambasadori amerikan e Yuri Kim përsëriti thirrjen e saj drejtuar udhëheqësve politik për të përzgjedhur kandidat të pastër. Listat e paraqitura nga partitë do të na tregojnë nëse udhëheqësit e Shqipërisë kanë kuptuar mesazhin nga Shtetet e Bashkuara, nëse janë të përkushtuar ndaj antarësimit në Bashkimin Evropian, dhe nëse kanë vullnetin të marrin vendime të vështira që nevojiten për një të ardhme më demokratike dhe më të begatë për Shqipërinë, shkroi zonja Kim në Twitter. Thirrjet për kandidat me integritet janë bërë në mënyrë të përsëritur edhe nga Brukseli. Për zonën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.